Që do tjetë me 26 mars në ora 14 në sheshin Skënderbe, me qëllim të kundërshtimit të qeverisë e Kosovës, juftojmë edhe ju që të epni kontributin tuaj edhe në kuvend, edhe jashtë kuvendit, që këtë qeveri të papërgjeshme dhe të korruptuar ta qojmë në shtëpi. Prandaj, edhe njëherë, kërkoj që të ndërtim...